Koncepti i cili nuk jep rezultate, është i nevojshëm të ndryshohet. Aspektet caktuara të konceptimit për arsimin fillor do të pësojnë ndryshime sepse as mësimdhënësit dhe as nxënësit dhe prindërit nuk janë të kënaqur me implementimin dhe efektet arritura. Këtë theksoi ministri i arsimit dhe shkencës Vesna Janevska në takim me drejtorin e byros për zhvillimin e arsimit, Abdul Fetah Fetai, në cilin u diskutua për gjendet aktuale në arsim dhe përpjekjet për përmirësimin e tij në interes të krijimit të gjeneratave kualitative të nxënësve. Planifikuam që historia, gjeografia, edukata qytetare dhe lëndët e tjera të mësohen sërisht si lëndë të veçuara, ndërsa jo siç janë aktualisht të bashkuara dhe të krijohet konfuzion tek mësimdhënësit dhe nxënësit, që vërtet pyesin çdo ditë se me cilën lëndë orë mësimore. Materia duhet të qartë të përkufizohet siç është praktik në shumicën e vendeve në Evropë dhe më gjerë. Nga Ministria e Arsimit sqaruan se në takim u diskutua edhe për gjendjen me tekstet shkollore, veçanërisht në arsimin fillor, ku mungon një pjesë e madhe e lëndëve. Janevska potencoi se po bëhen përpjekje që para se të fillojë viti i ri shkollor, të siguron tekstet për gjitha paralelet, ndërsa për arsimin e mesëm do të ndodhë gradualisht në vitet e ardhshme sepse gjendja është, siç ka thënë Janevska, vërtet katastrofale. Bashkëbiseduesit folën edhe për përdorimin dhe problemet në përdorimin e ditarit elektronik ekzistues, si dhe përfitimet e ditarit të ri elektronik, i cili u promovuat mërkurën në mbrëmjen, ndërsa do të zbatohet gjatë vitit të ardhshëm shkollor. Ministra theksoi se në këtë periudhë kalimtare të digitalizimit të arsimit përmes anketës elektronike do të dëgjohet mendimi i mësimdhënësve nëse në këtë fazë duhet të hiqet tërësisht ditarin në letër, apo do të ishte dobishme të plotësoj versionin modifikuar në cilin ata do të futin vetëm notat dhe mungesat.